Me një shok, ishmi të vogël, o, dalshmi në park me lujt aty me, mirë po, u konë në një farë qebaptore e piliqit aty, edhe u mbledhshim gjinja hakshin buke qebape, na që aty parë një sjellshmi, tu lujt. Kur një dit, me atë shokin, tu lujt aty ne, pe shohmi një letër e pështelt, e pështelt, edhe kemi ngari, rrët, e kemi marrë letrën, kap e kapa, të mu lyë e shokit dhe kemi ma marrë, na të kujtu që me kush ka shti qebap në ta edhe i ka gju që aty. Kap letrën, ai shoki mu ly me mëzanë, me me marrë, unë pështillën na përdrunën, na thonë këton vërt, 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 vërt. Dikura u lodh ai shoki dhe u nalëm. Tham, hajtë se pi hajmë bashkë qebapt. Edhe u nalëm, ulëm aty, pe qelmi letrën, pe shpalojmë. Kur shka me pa, mërë. Shka me pa, kishte pa dhej njeri, në ta e kish pështjell me letër. Hala e nxehtë ish konë qitë ke avull. Dikura na, a kem të shkep, të kesh, qysh, për mot, ishmi bo copa të ikë, të kujtu që po mi merr ai mue, unë copa të ikë na për lisa, të mshej mas lisa. E kështu në që, o kena ndodhi te qebaptorja e Hajrush Piliqit. Edhe shka me bon, jeta që shto e ka.